13 milion persona janë në rrezik për të vdekur nga uria në Afrikën Perëndimore në shkretëtirën e Sahelit, ku thotësira po krijojnë një katastrofë humanitare. Shqetësimin e ngriti organizata humanitare Oxfam, e cila theksoi se 36 milion dollarë të përdorur prej saj për dërgimin e ndihmave janë shumë pak, në të njëjtën kohë që kritikoi komunitetin ndërkombëtar për vonesë me të cilën njihet përgjigjur krizave të mëparshme, si ajo në Afrikën e Lindjes në dy vitet e shkuara. Një korrespondent i BBC-s deklaroi se refugjatët që po shpërngulen nga Mali dhe konfliktet e armatosura në zonë kontribuojnë për ta përkeqësuar problemin. Problemi i kequshqimit ka prekur të gjithë vendet e prekura nga shkretëtira e Saharas, si Chadin, Burkina Fason, Mauritanin, Mali, Nigerin dhe zonat veriore të Senegalit, deri në 15% e popullsisë që po vuan urinë ndonjëherë edhe më shumë. Më shumë se 1 milion fëmijë në zonën e Sahelit janë të rrezikuar nga uria. Në disa zona të Chadit dhe sipas Oxfam, rezervat ushqimore kanë arritur një rekord të ulët historik dhe banorët po gërmojnë tokën për të nxjerrë në sipërfaqe rezerva gruri të futura nën tokë përpara dekadash. Sipas agjencisë thatësira, rritja e çmimeve të ushqimeve dhe varfëria absolute kanë kontribuar për të shkaktuar këtë situatë alarmante. Sipas të gjitha shenjave, jemi në prag të një katastrofe humanitare të një shkallë të paprecedentë, shkruan në raportin Oxfam.